Të pikturuarit është kthyer në një nga dëshirat më të mëdha që kanë nxënësit e shkollave nëntëvjeçare në qytetin e Durrësit. Rreth 20 nxënës të klasave të ndryshme të shkollës nëntëvjeçare Shaqja Mazreku kanë shprehur pasionin e tyre për artin figurativ në punime të ndryshme, duke çelur kështu edhe ekspozitën e tyre në ambientet e shkollës. Nën kujdesin e veçantë të mësuesve përkatës, këta nxënës kanë arritur të realizojnë punimet e tyre në tematika të ndryshme, portrete të shumtë, peisazhe pranverore, ishin këto që dominonin më së shumti në punimet e nxënësve, ku nëpërmjet larmishmërisë së ngjyrave që kanë përdorur, punimet e tyre duken plot jetë. Fytyra ime është kjo këtu, dhe tregon peisazhin që un kam krijuar, e kam marrë nga një faqe libri dhe kam pikturuar këtu dhe më përpara kam punuar në Telajo, por sot kur kam punuar këtë herë jam ndjer më e lumtur sepse do ta prezantoja para shkollës. Un kam peisazhin, të gjithë bëjmë vetëm peisazh me palma dhe mendova të bëj një peisazh ndryshe me një pemë normale në plazh, shumë interesante pasi mund të shpreh imagjinatën, talentin tim edhe imagjinat, mund të imagjinoj sa më shumë. Dhe mund pëlqej shumë kjo ekspozitë pasi ka plot piktura dhe të plot temave të ndryshme që japin shumë emocione të ndryshme, plot ngjyra. Un kam pikturuar personazhin tim të preferuar, që është Wonder Woman. Kam realizuar një natyrë të qetë, është limoni, më zhdashur rreth 2 ditë për ta përfunduar. Titullohet vetëm në krahët e nënës, sepse është nëna dhe fëmia. E kam bërë me shumë pasion dhe kam dashur 5 ditë për ta punuar. Këtë e bëra gjatë pushimeve të javës, të fundjavës. Kjo ishte për projektin e Green Day të biologjisë dhe anglishtes, por unë e përdora gjithashtu edhe për artin bamor, pasi ishte diçka tepër interesante. Kjo ekspozitë me punimet më të mira në pikturë është çelur pikërisht në ambientet e shkollës, edhe me motivin e nxitjes së nxënësve të tjerë që të përqafojnë këtë lloj arti, pasi vetëm duke pikturuar, fëmijët e grupmoshave të ndryshme mund ta shohin botën më të bukur, ata mund të shpalosin ëndrat e tyre. Ekspozita e cila përkon edhe me afrimin e përfundimit të procesit mësimor për këtë vit, do të qëndrojë hapur për disa ditë në ambientet e shkollës, në mënyrë që punimet e talentëve të vegjël të shihen me kujdes, jo vetëm nga nxënësit e shkollës, por edhe nga prindërit e tyre.